Çfarë do thotë tamam shprehja e morim sysh, pra si funksionon? Të marrurit në sysh. Çdo njeri në vetveten e tij ka një, le të themi, ka energji të brendshme. Çdo njeri ka energjitë e tij. Këto energji njeriu ose me këto energji njeriu zhvillon jetën e tij. Kështu e ka krijuar Allahu xhelalu njeriu. Të atillë ka kriju i madhë i Zotë, që me këto energji zhvillohet jeta e ti, e trupit ti, shëndetit ti dhe qëtë shka. Dhe në moment se saktuar, këto energji mund të orientohen negativisht, kundrejt një personi, kundrejt një sendi, kundrejt një biznesi, kundrejt një suksesi, një jetë e kështu më radhë. Dhe këto energji negative që njëri ju i aktivizon, pra me qëllim jo të mirë, me dëshirë jo të mirë, mund të pra godasin njërës, mund godasin sende, mund godasin biznese, mund godasin suksese, mund godasin shëndete, mund godasin familje. Dhe është ajo që shpesh herë për shembull ndodh që në mjekësi i bën gjitha analizat, i bën gjithë skanat, gjitha ekzaminimet dhe thotaj nuk e gjejmë dot se çfarë është, siç ndodh me rastet e magjisë, siç ndodh me rastet e mësyshit. Kjo goditje me dëshirën e keqe, për këtë arsye ka thënë Zoti, "Wa min sharri hasidin idha hasad." Dhe prej të keqes, o Zot më ruaj prej të keqes, se njeriu që ka smir, kur smira aktivizohet. Se njerëzit natyrën e tyre kanë smir, po kjo smir ndonjëherë aktivizohet dhe bën dëm, dhe ndonjëherë rrin ashtu e fjetur. Kur ajo aktivizohet bën dëm. Dhe aktivizimi i kësaj smire nuk është vetëm me sy. Po nga që goditjen më të madhe e merë në përmjet syve është quajtur mësysh. Dikush mund të marrë mësysh dhe me telefon. E merë dikush në telefon dhe i thot, o realizu biznesi që kisha nërmend. Dhe ky e godet. Pa e pa me sy fare. Pa e pa me sy fare. Për këtë arsye tregojnë dietarët e islamit që merën me këtë fush, thonë ka mësysh edhe nga njerëzit e verbër. A i merë vesht i verbër, se qaj ka ndodhë filanit dhe e godet me mësysh. Se është puna e rezatimit. Po nga që ky rezatim mës shumë të i fuqin e ka në përmjet syve, duke qenë se syri ka qiliza qelqore, edhe goditja bëhet më madhe, se për ndryshe edhe me dorë mund të marrë një ju mësysh. Po është quajtur mësysh, sepse mës shumë të i goditin e e pësyni. Edhe kjo është e faktume, vërtetume, me Kur'an, me sunet, po edhe me ngjarje në jetë. Tregojnë në rastet ndryshme, ka pa orën e ka edhe në tokë, ka pa xhamin e ka thyë. Ka parë makinën, ka pësu aksident. Sa çifte janë ndarë, sa familje janë shkatruar, sa biznese janë prish, kanë filimentuar, sa jetë janë shkatruar njerëzish. Për këtë arsye thapë pejgamberi sa thon syshi është aq i rëndë sa që malin mund ta shkrim. Aq i rëndë është syshi i njeriu. Njeriu tha e çon varr. Lopën apo deven apo delen e çon në tenxhere, pra me kuptimin s'ka zgjidhje tjetër. Për këtë arsye kanë tentuar kurejshitët që ta hanë mësysh pejgamberin e selam. Ka qenë dikush në atë kohë që jetonte me këtë punë. E ka pas, si më thonë, çadrën në shkretir në një rrugë. Edhe sa herë që i mbaronte mishi, e vetëm hapte çadrën, shifte karvanin e deveve. Këpute deveja, a i zoti që ishte i zoti deveve, apo i tufës e deveve, a ble këtë mishit, thoshte, po, thote, po ta marrë me kaqë. A i s'kishtë asë i levërti tjetë, o do t'a linte fare, o do t'a shiste me i qmim shumë të thjeshtë. Tregohet, thuhet se e kanë paguar njerë kur e shitet këtë. I kanë thonë, sa dojmë me na hongër njoni mësysh, me na e mor njoni mësysh. Edhe e sjellën tek pejgamberi alayhiselam, nga që nuk poja dilshin. Tha të ndu kaq, kërkona një shumë të madhe parash, florish. Kur vjen të pejgamberi alayhiselam, e shifte, asgjë, pejgamberi alayhiselam falte namaz në qafe. Një herë, dy herë, tre herë, edhe thuhet se këtu ka zbrit ajeti kuranor, u e një kadu lëdhine keferu le izlikune ke bidabësarihim, lemma se mi o dhikër, u e kulune innehu le me gjnun, o ma hu e illa dhikër lë alemin. Tentuan jo besimtarët të të godasin, të të rëshqasin ty nga me sytë tyre dhe thojshin vazhdimisht, po ky është i çmendur, ndërsa shpalla që ti të ka ardhur nuk është vetëm kujtim, vetëm se për kujtim për gjithë botrat. Kështu që mësyshi ekziston edhe
Ne jemi dëshmitar të faktit sa e sa raste kemi kaluar dhe kemi parë njerëz cilët janë prek nga mësyshi. Normalisht kjo nuk është arsye që njeriu çdo problem në jetë apo çdo dështim në jetë apo çdo disfat në jetë t'ia varë mësyshit, kjo s'është e saktë, as është e qelluar, por që edhe duhet parë se mund të jetë edhe arsyeja e problemit mësyshi dhe kjo duhet parë.